Stop. Ardi, jam duke ikur këtu një fuqi, ai zigzag këtu kënë. Fote, fote këto, fote. Hajt, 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 se e kapëm. Kujdes, kujdes, avash. Fote ati ki flakë, flakë. Flakë jenë qëto, ardi janë qëto, qëto. Urdo! Ei, pa tu sa ca pa uie, tu tot. Hale, tërish tup, tërish tup. Tërish e se në zu zemi mërën, tërish tup. Më shtjele ta presim ka anë tjetër, më shtjele ta presim ka anë tjetër. Hajde, me lidhni tubat, si mos na zonë zemi mërën, lidhni tubat. Merë nda ta tubat atje, Lili. Po, po. Të ishni. Po, më të lujt, më të lujt. E, më si merë qëtër, se kina për të bashko ujtin të në... O, da, të bashko ujtin të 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 Po në lepra këta, lirë me. Po bra.